Dhe në këtë situatë, a duhet që Zoti Kurti të vazhdoj, po themi, të diskutoj për çështjen e asociacionit, sepse Kosovës i interesojnë gjëra më të mëdha në procesin e dialogut. Por duket se e gjithë diskutimi, edhe në takimet që Zoti Kurti zhvillon me ndërkombëtarët, me emisarët, me gjithë të dërguarit, mbetet e asociacioni. Është një pikë që ka mbetur diskutimi dhe e gjithë presioni edhe nga emisarët, edhe nga po themi nga ndërmjetësuesit e dialogut për Zotin Kurti, po bëhet për asociacionin. Ndërkohë që ka shumë marrëveshje që janë nënshkruar edhe para marrëveshjes për asociacionin që Serbia nuk i zbaton. Dhe duket sikur Kosova në këtë mes që nuk po zbaton vetëm një marrëveshje, është fajtoria dhe Serbia që nuk ka zbatuar pjesën ndërmuese, pjesën më të madhe të marrëveshjeve, po shihet tani si triumfator në këtë betejë. Po pra, dhe këtu duhet, sidomos qeveria e Kosovës të mendojë mirë se cilë kanë qenë ata hapa që i ka bërë në muajt e kaluar që kanë ndryshuar këtë qëndrim, se e fatë dhe ush me shumë të drejtë. Serbia është ajo që në fakt nuk është interesuar për një marrëveshje. Serbia është ajo që vazhdimisht nuk i ka implementuar marrëveshjet. Kosova ka qenë pala më konstruktive gjithmonë. Dhe pala më konstruktive gjithmonë, po mban presionin më të madh nga ndërkombëtarët. Po, edhe duhet ta kuptojmë pse. Cilët janë hapat që i ka bërë Kosova, hapat që kanë sjellë kjo pikë, por edhe njësoj shumë e rëndësishme Kosova të kuptojë një gjë që nuk ka nevojë të humbas kohë në demaskimin e Serbisë. Nuk është që bashkësia ndërkombëtare nuk e din se çfarë është Serbia, që nuk e din se çfarë ka bërë Serbia. Fundja 99 në bashkësia ndërkombëtare e ka bombarduar Serbinë. Pra ka ndërmarrë një hapaç drastik çfarë ka qenë bombardimi një shtetit sovran për të mbrojtur të drejtat e njeriut, drejtat kolektive të qytetarëve të Kosovës. Pra, bashkësia ndërkombëtare njeh shumë mirë Serbinë, edhe nuk duhet të humbur kohë në ato përpjekjet siç po thuhet të demaskohet Serbia. Por duhet të kuptuar që bashkësia ndërkombëtare sot nuk dëshiron me ta të huajzoj Serbinë, ta largojnë nga vetja, ta kthejnë nga vetja, po dëshiron ta kthejnë ka perëndimi. Prandaj edhe janë shumë më të butë në një mënyrë me Serbinë se sa që janë me Kosovën. Kjo është real politika, nuk është këtu ana apo qena jo, kjo është realiteti, real politika dhe Kosova duhet të sillet në përputhje me këto rrethana. Pra, edhe qeveria e Kosovës duhet ta kuptoj që nuk mundet të bësh çdo gjë vetëm ashtu siç dëshiron, por duhet të kuptosh edhe kufi, duhet të kuptosh lojën geostrategjike dhe aty mandaj të shohësh se cilat janë mundësit reale për të realizuar interesat e tua. Dhe këto duhet t'i mendoj shumë i qeveria, edhe hapat e vetë, por edhe rrethanat e përgjithshme geopolitike në rajonet dhe në botë, pastaj të veprë. Por asnjëherë jo duke u tërhequr nga dialogu, asnjëherë duke mos pranuar të jetë palë konstruktive si që ka qenë deri tani, sepse dialogu është e vetë një mënyrë, edhe është e vetë një mënyrë me e heqë barën e përgjithsisë nga vetja. Është një pikë pyetje e madhe në fakt nëse vërtet do të ketë marrëveshje në muajt në vijim. Edhe nëse nuk do të ketë marrëveshje, do të jetë shumë e rëndësi që spaku Kosova mos të bëhet pala fajtore për mos me u arritë kjo marrëveshje.